të nderuar miq të ungjillit, të dashur vëllezër dhe motra, më Krishtin ja ku jemi së bashku në takimin ton për ditën e mesazhit të të ditës. Jemi datën në 25 nëntor dhe kisha në ortodokse na afron lexojmë nga letra apostull Pavli detuar Galatasve, kapitulli 3 vargu 23 deri në fund, kapitulli 4 vargu 1 deri vargu 5. Do përqendrohem vetëm në dy vargje të kapitullit të 3 ku na thuhet sepse sa u pagzuat në Krishtin, Krishtin, veshët, nuk ka më judeas, as grek, nuk ka më shërbëtor as të lirë, nuk ka më mashkull e femër, sepse ju të gjithë jeni në Isu Krishtin. Apostull Pavli kërkon të ju thotë të krishterëve në Galati dhe të krishterëve në çdo kohë sepse sa so u pagzuat në Krishtin, Krishtin veshët. Do të thonë A që pak në emër të Jesu Krisht, ose në emër të ati të birë dhe shpidrëshin në kishën katolike, apostolike, orthodoxe, atër a i pushon se që një një i vjetër, konfliktual, kontradiktor, mëkatar, a i Pa, është liruar nga gjitha bara e mëkatit, barra më e mëkatit të gjyshor, barra e mëkateve personale dhe ai pastrohet, rriçohet, enterohet me shpirtin e shenjtë dhe kështu tregon Krisht. Pra, vishet me Krishtin dhe tregon një bir i adaptuar i Perëndis. Por Apostulli vazhdoi dhe thot, nuk ka më Judea as, as grek, nuk ka më shërbëtor as të lirë, nuk ka më mashkull e femër sepse ju të gjithë jeni në Isu Krishtin. Çë do të thotë, ai që bëhet pjesë e trupit të Krishtit, që është kisha katolike apostolike ortodokse, brenda këtij trupi, brenda kishës pushojnë të gjitha dallimet etnike, raciale, kombëtare, sociale ose gjinore. Prandaj, brenda kishës ne nuk kemi konflikte që i shikojmë rëndom në botë që vinë për shkak të dalimeve që përmëndë mësi për uh, etnike, raciale, komtare, sociale edhe gjinore, sepse të gjitha taj që u uh, bën të kështeru pakëzohë në krishtin, famë që janë kriesare, janë krishtër, ata e një njësi, dhe kështu nuk mund të kundështojnë dhe të luftojnë njëri tjetërin. Ata uh, kanë marë frymën e shenjt uh, dhe kanë marë pra rrisin e jetës, e jetës së hirit dhe uh, janë bërë shëmbulltyr e përëndis. Pra janë bërë ikone përëndis dhe ecin në njashmëri me përëndin si pasë uh, shëmbullit dhe imitimit të krishtit. Përse i apostu Pavli në të rëndetuar kolosianve në thotë, mos gënjeni një, një tjetin sepse ju shveshën njeri unë e vjetër dhe veprat e ti, dhe veshët njeri unë e ri që për të rjetë në një orisi pas shëmbullit të ati që e kryoj. Nuk ka më grek, e ju dejë, rrëthpërere dhe parë rrëthpërere, barbar e skith, sklav e të lirë, por gjithka dhe në gjitha krishtin. Kur apostull Pavli thot nuk ka më grek, do të kuptojmë se nuk e ka fjalën për ata që mendojmë ne sot, për ata që banojnë dhe jetojnë në në territorin e shtetit grek, por e ka për kombet greqisht folsit, për ata që flisnin greqisht, si sot për shembull njerëzit flasin gjuhën angleze por nga ana tjetër, brenda kontekstit të barazisë shpirtërore që gjenden në kish, ë përsëri në botë jashtë mbeten të gjitha ato dallimet ë uh, raciale, por dallimet ë uh, etnike, dallimet ë uh, e posteve, e statuseve, por edhe dallimet gjenore. Prandaj të krishterët kur janë në botë, ata janë thirrur ti përshtaten botës. Për shembull, ë uh, në apostu Pavlin, në dretën drejtuar romakve, thotë, shdo njëri letin në shtrojt pushteteve të sipërme, sepse nuk ka pushtet vese për përëndis, dhe pushtetet që janë janë caktuar nga përëndia. Po ashtu, të krishterët nuk pushojnë së daluar i gjinin, mashku dhe femër, ajo gjinin sa jemi në këtë jetë ruet dhe funksionet e saj, pra të krishterët nuk ejojnë një qënje unisex, ashtu si fatkesi shikojmë në këtë kohë të re, në kohën që duan tash përfiturojnë në atyre njërzori që është mashkull dhe femër. Të kështeret i ruaj në karakterit e gjinis, por dhe funksionet, sajnë e këtë jetë, dhe përsëri, në qovë se ne do të ledzojmë në letrën e Aposu, Pavlit, e Aposu Petros, në thuet, gjithashtu dhe ju gra në shtroni burave tuaj, dhe nëse disa nuk binë në fjalve të fitohen pa fjal nga sidet e grave të tyre. Të pra, shikon që ka një rend dhe ka uh, edhe nderim ka edhe në shtrim, të cilat janë të domosdoshme në këtë botë konfliktuale ë mëkatare, por në kriteret në kish hyjmë në mbretërinë e perëndis, dhe aty ë psojmë një transformim. Futemi në në parashimin e jetës së mbretërisë perëndis ë që do shfaqet në botën në ardhen e dytë të Krishtit, ku atje nuk do kemi më këto dallime që siç i përmendëm etnike, raciale, kombtare, sociale, edhe gjinore, që gjenden ë në botë. Prandaj, uh, kur hyjmë në kishë, gjithmonë ta keni parasysh sepse hyjmë në mbretërinë e Zotit dhe atje pushon ë uh, dallime uh, raciale, uh, sociale dhe gjinore, sepse ne jemi pagzuar në Krishtin dhe ne, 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 jemi një në Isu Krishtin. Amin. Mendoj të dashur më Krishtin që këtu ta mbyllim edhe takimin për sot, por të takuar në takimin e ardhshëm. Deri atëherë, mirupafshim.